Nderuar teleshikues, tashmë përshëndetemi sërish nga hapësira e të ftuarit të ditës, e së bashku me mua në studio është bashkuar drejtoria e qendrës së parandalimit të krimeve të të miturve, zonja Claudia Hasanllari. Dhe Hasanllari, falenderoj shumë. Përshëndetje, mirë gjeta. Ju falenderoj fillimisht pasi vini direkt nga një konferencë e cila po mbahet pra për sigurinë dhe ku në fokus është puna parandaluese e përfshirjes së të miturve në kriminalitet apo jo. Na trego pak më tepër. Në fakt, konferenca përkon me Kongresin e tretë të International Police Organization, që është një organizatë ndërkombëtare me fokus policimin ndërkombëtar dhe çështjet e sigurisë. Qendra që unë përfaqësoj, Qendra e Parandalimit të Krimeve të Mitorëve dhe të Rinjve, është një institucion në varësi të Ministrisë së Drejtësisë dhe sigurisht ishim pjesë e këtij kongresi si një nga partnerët tanë, të cilët që në fillimet e krijimit na kanë mbështetur si një partner ndërkombëtar në fuqizimin e kapaciteteve dhe në gjitha aktivitetet apo programet që ne kemi pasur. Na trego pak më tepër se si po ecën puna, po them, sepse institucioni juaj ka 3 vite apo jo, në mos gaboj që po, është edhe viti i tretë i qendrës. Qendra realisht është krijuar në vijim të detyrimeve që rrjedhin nga Kodi i Drejtësisë Penale për të mitur. Sigurisht që pas gjithë paketës reformës në drejtësi, shumë gjëra ndryshuan në sistemin e drejtësisë shqiptar. Dhe një ndër gjërat më të mira që do ta thoja, jo vetëm si drejtuese qendrës, por edhe si kriminologe dhe profesioniste e drejtësisë, është pikërisht krijimi i kodit të drejtësisë penale për të mitur, i cili vjen me një qasje krejtëre restorative, me qëllim që atë që në një mënyrë apo në një tjetër shoqëria shkatron në krijimin e jetës së shëndetshme të të rinjve, është po kjo shoqëri dhe ky sistem që duhet të kontribuojë për ta rindërtuar apo restauruar. Disa nga arritjet e kodit, unë nuk dua të zgjatem shumë, por dua t'i cek sepse mendoj që janë të rëndësishme për të kuptuar zhvillime. Lidhen pikërisht edhe me krijimin e institucioneve të reja dhe mekanizmave që e kalojnë nga ajo qasja e drejtësisë ndëshkuese, ku burgu apo arresti me burg ishte masa e parë që mund t'i jepej, në një drejtësi restauruese ku arresti me burg është ndër masat e fundit apo masat ekstreme, duke synuar që i mituri ose i riu të rimë këmbët, të rehabilitohet dhe të gjejmë atë shkakun që ka çuar tek pasoja që është kriminaliteti. Vetë shifrat e të miturve që janë të dënuar, pra në qoftë se flasim para reformës, kanë qenë rreth 64 të mitur në institutin e të miturve Kavaj, ndërsa tani ka rreth 20 të mitur. Pra tregon që reforma e ka pasur ndikimin tek qasja filozofike dhe gjyqtarët, prokurorët dhe gjithë sistemi shkon drejt kësaj qasje. Por nga ana tjetër fakti që ka akoma shumë të mitur dhe të rinj që përfshihen në kriminalitet, gjithë ky boshllik tregon që duhet të plotësohet me programe parandaluese dhe rehabilituese, sepse pavarësisht se këta fëmijë tani më nuk përfundojnë në burg, por marrin masa alternative, kodi ka krijuar një zinxhir ndërinstitucional i cili duhet të forcojë kapacitetet dhe të bashkëpunojë dhe të koordinohet pikrisht për realizimin e këtyre masave rehabilituese dhe parandaluese. Në një farë mënyrë ne jemi një institucion që është pjesë e këtij zinxhiri sepse secili nga aktorët ka një rëndësi të jashtëzakonshme, por kur arrin në sistemin e drejtësisë, programet rehabilituese dhe reintegruese janë shumë të rëndësishme sepse nuk parandalojnë vetëm kriminalitetin parësor, por edhe recidivizmin ose atë që quhet ndryshe rikthimi në krim. Teksa na flisni për këto arritje po them, gjithashtu gjatë këtyre viteve normalisht që ka patur dhe vështirësi apo jo. Na tregoni pak më tepër se ku janë hasur më së shumti. Po, e para ka qenë komunikimi dhe ndërveprimi me komunitetin. Duke qenë se si çdo institucion i ri ka pasur atë nevojën për kohën për t'u afirmuar, për kohën për t'u njohur, jo vetëm nga komuniteti, por edhe nga institucionet e tjera. Siç e thash, është një zinxhir i tërë institucional, duke filluar nga policia e shtetit, kur i mituri përballet dhe hyn konflikt me ligjin, vazhdon me prokurorinë, me gjykatën, me IAVP-s, me shërbimin e provës, më pas pastaj qendra me programet rehabilituese, janë të gjitha institucionet e ekzekutimit vendimeve penale shumë të rëndësishme, sepse puna fillon që në burgje, që në momentin që ata janë të dënuar, dhe më pas rikthimin komunitet në pushtetin vendor apo në bashkitë që ofrojnë shërbime konkrete. I gjithë ky koordinim ka qenë sfida më e madhe dhe vazhdon të jetë mendoj sfida më e madhe për të gjithë institucionet,
Sidomos kur je një institucioni sa po krijuar, që duhet të prezentohesh fillimisht se çfarë bën si institucion, duhet të ngrihen kapacitetet, sigurisht që vlen të theksohet vullneti politik për forcimin e këtij institucioni ka qenë shumë i madh, pra ka pasur një vëmendje të jashtëzakonshme nga Ministri i Drejtësisë që në momentin e krijimit të qendrës edhe në zhvillimin e kapaciteteve, duke i kushtuar një rëndësi shumë të madhe drejtësisë për të mbytur, mbështetje në ndryshimin e akteve nënligjore për të punuar me ato sfida që ne i hasëm konkretisht. Pra, nga një institucion i krijuar de jure, gjatë punës tonë po shikonim se ku ndoshta duhet të ndryshonim diçka, ose ku mund të ishim më të dobishëm. Një nga sfidat për shumë konkrete që kemi pasur, ishte kur kuptuam që pavarësisht se detyra jonë parsore ishte rehabilitimi dhe reintegrimi post dënim, nga dalja nga EVP-ja edhe më pas reintegrimi të miturit, kjo ishte pa mundur të bëhej pa punën brenda në EVP. Pra, po shikonim që si ka mundësi që fëmijët të cilët kishin dalë nga EVP-t apo nga burgjet dhe nuk na kishin njohur që në momentin që ata ishin duke vuajtur dënimin, e kishin shumë të vështirë të përqafonin programet reintegruese apo të përgjigjeshin institucionit, sepse nuk e njihnin, nuk kishin besim, dhe nuk kishin parë një produkt të këshokët e tyre. Kështu që filluam dhe ndryshuam metodologjin tonë të punës, duke punuar që në momentin që të miturit hynin në institut, bashkë me IEVP-t, bashkë me drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, duke u bërë ekip. Dhe vumre që të rinë që dilin nga IEVP-ja dhe kishin pasur një komunikim vazhdueshëm me ne, kishin një qasje proaktive ndaj bashkëpunimit në momentin që dilnin dhe sot unë jam shumë e lumtur që kemi disa raste suksesi. Kemi djemë të cilët kanë dalë nga IEVP-ja, kanë ndjekur një formim profesional, janë në punë, janë miqtë të qendrës, vinë na takojnë në mënyrë të vazhdueshme. Dy prej tyre ishin dhe pjesë e një programi i cili quhej coach to coach, ku të rinë për gjimnazë u trajnuan për edukimin ligjor për të trajnuar të rinë të tjerë. Dhe ishim shumë të lumtur që dy nga djemët që kanë qenë në IEVP sot janë role models duke punuar bashkë me grupet e edukimit ligjor dhe duke ndarë eksperiencën e tyre, sado negative, për të dhënë një mësim për bashkëmoshatarët. Sepse ju e dini mirë që të rinë dëgjojnë më shumë njëri tjetrin se sa neve edhe mësuesët apo më të rriturit. Më tregu pak më tepër se si është të punosh me këta fëmijë të cilët janë pranë konflikt me ligjin. Fëmijët që janë konflikt me ligjin kanë një nevojë patjetër shumë të madhe për të dëgjuar. Unë kam thënë edhe herë të tjera, ne jemi një shoqëri që flasim shumë, por ndonjëherë nuk dim të dëgjojmë aq shumë sa ç'duhet. Dhe patjetër që një i mitur të hyn konflikt me ligjin, ka pasur një rrugë, ka pasur një shkak, ka qenë një faktor që e ka çuar aty. Dhe gjithë thelbi i punës sonë është që fillimisht të ndërtojmë marrëdhënie me të miturit, pra të ndërtojmë atë marrëdhënien e besimit që i miturit të kuptojë se ne jemi aty me qëllimin që drejtësia të jetë miqësore, me qëllimin që dënimi të shërbej për të rikthyer si një qytetar me drejta të barabarta për të punuar, për të shkolluar dhe për të pasur një mundësi të dytë. Është dhe vetë moto e qendrës, të gjithë meritojnë një mundësi të dytë, pavarësisht gabimit që kanë bërë. Kështu që të hysh në historitë e tyre, është si të hysh në historitë qindra familjeve shqiptare, që sigurisht kanë dramat e tyre, problemet e tyre, psikosociale, ekonomike, apo probleme që i kanë çuar pa tjetër në një rrugë apo në një tjetër. Ndoshta duke njohur më mirë këta të mitur dhe historitë të tyre, njohim më mirë edhe vete, njohim më mirë edhe kolegët tanë, njohim më mirë edhe shoqërinë shqiptare, dhe se cili përpiqet të bëjë diçka për të ndryshuar diçka. Si është, po them, trajtimi i këtyre fëmijëve që kanë probleme me ligjin falë punës dhe të qendrës suaj? Po, që nga krijimi i kodit, ka pasur një ndryshim total të trajtimit të tyre. Pra, nuk kam, duke fillu që nga fakti që nuk kam më seksione për të mitur në burgjet e të rriturve. Por, të gjithë të miturit dhe të paraburgosur dhe të dënuar, trajtojnë vetëm në institutin e të miturve në Kavaj, në varësi të drejtorisë përgjithshme të burgjeve, në një institucion që falë drejtuesës institucionit, falë edhe drejtorit përgjithshëm të burgjeve, ka një trajtim
brenda të gjithë kuadrit ligjor, ndërkombëtar dhe kombëtar të drejtave të fëmijëve, sidomos në të fëmijëve në konflikt me ligjin. Aty të miturit vazhdojnë shkollën normalisht. Pra një nga çështjet e reja të trajtimit është pikërisht mundësia për të shkolluar në kushte të barabarta me gjimnazistët e tjerë, sigurisht duke dhënë edhe provimet e nevojshme. Këto ditë kishim maturën shtetërore dhe duke pasur mundësi që me rikthimin e tyre në shoqëri të kenë një dëftesë që do t'i ndihmojë të konkurrojnë të barabartë në tregun e punës. Brenda një institucion zhvillohen edhe kurse profesionale, zhvillohen edhe aktivitete jo vetëm që lidhen me punësimin, po edhe aktivitete social-kulturore, sepse të paktën qendra jon punon dhe me programe të riabilitimit përmes artit edhe përmes sportit. Kemi futur programe të reja sportive, programe të reja artistike, shfaqje teatrale që të rinj vet kanë marrë role të caktuara, shpeshherë edhe në ato përballjet ku viktima mund të ketë marrë rolin e agresorit apo e kundërta, për t'i lidhur pak edhe me situatat që ata kanë kaluar. Tani në verë, fal edhe patentës së manualit Ypsilon Plus nga një organizatë tjetër ndërkombëtare, zhvillohet Summer School nga qendra në bashkëpunim me Institutin e Gavajës dhe gjatë Summer School-it ata zhvillojnë programe nga më të ndryshme, duke filluar që nga diskutimet dhe workshopet për çështje sociale, menaxhimi zemrimit, menaxhimi ankthit, apo mësimi për të zgjidhur konfliktet me dialog, edhe deri në aktivitetet të tjera, pastaj edhe më argëtuese. Do të ndaleshim pak sa edhe tek mënyra se si e perceptojnë, po them, këta të rinj të cilët kanë konflikt me ligjin, po them atë për kufizimin, ose më saktë kufizimin e lirisë. Fillimisht është e vështirë edhe për të rriturit, është e vështirë edhe për të miturit. Koncepti i izolimit është një koncept psikosocial që meriton të trajtohet komplet më vete, dhe pa tjetër që fillimet janë të vështira, sepse duhet përballen me së pari me veprën penale që kanë bërë, me procesin gjyqësor, pra fëmijët, sidomos në Shqipëri që edukimi ligjor nuk është në nivelet, flasim ndoshta edhe si në shtetet të tjera evropiane, mungon njohuria për të kuptuar fillimisht çfarë kanë bërë. Pra përballja e një adoleshenti me gjithë sistemin e drejtësisë, me prokurorinë, me OPG-n, me gjykatën, është një dramë vete. Prandaj edhe sistemi ka garantuar legjislacionin që i miturit ketë gjithmonë psikologun me vete, punojësin e mbrojtjes të fëmijës që vjen nga bashkia ku i mituri jeton, dhe ambiente miqësore në gjykata apo në polici, në mënyrë që kjo njohja apo ky prezantim me sistemin të bëhet në një mënyrë sa më miqësore dhe që të ndikojë sa më pak gjendjen psikologjike apo të shkaktoj sa më pak traumë tek i miturit. Dhe pastaj gjithë zinxhiri vazhdon në të njëjtën linjë. Megjithatë, pavarësisht vështirësive që ata kanë, qasja ndaj programeve tona ka qenë shumë pozitive. Ka edhe të mitur të cilët e kanë të vështirë të krijojnë besim, ka edhe të mitur që mendojnë që ndoshta po të dalë do bëj prapë të njëjtën jetë dhe me radhë mund të kenë edhe ndikimin negativ të familjes apo të shoqërisë të tyre. Po, edhe në shumicën e rasteve si është kjo përballje me realitetin kur dalin? Mund të them që nga rastet që kemi trajtuar, shumica prej tyre kanë pasur edhe ndihmën e familjes si mbështetës, të cilët i kanë qëndruar afër dhe i kanë orientuar drejt një qasje pozitive, pra për të kuptuar që tani është një mundësi e dytë që duhet të rikthehesh e më radhë. Ka pasur edhe raste të vështira, ku familjet nuk kanë qenë bashkëpunuese. Ne pa tjetër që do të trajtojmë të gjithë, dhe aty ku gjejmë bashkëpunim, do të punojmë, sepse misioni jonë është punojmë për rehabilitimin e reintegrimin, por kjo është e pa mundur kur fëmijët apo familja e tyre nuk janë bashkëpunuës. Shpresojmë që të kemi sa më shumë raste bashkëpunuese, po përpiqemi të gjejmë mekanizmat që të japim besimin e duhur që jemi një institucion që është aty për t'ju gjendur pranë, dhe urojmë që rastet e suksesit të shtohen, por nga ana tjetër urojmë të kemi sa më pak raste, sepse sa më pak përfshihen në kriminalitet, aq më mirë është për shoqërinë. Dhe nga rastet që ju dhe vetë i keni prekur, zonja Hasanllari, na tregoj pak më tepër, cili është, po them, ai realiteti më i vështirë për këta të mitur, momenti kur kuptojnë dhe fillojnë të perceptojnë kufizimin e lirisë apo ai momenti
post pasi dalin, pra dhe përballen me realitetin e vërtet? Janë, të dyja momentet janë shumë kyçe. Do të thënë, unë nuk do t'i ndaja, sepse momenti parë e thash është përballja që ka vështirësinë e saj, procesit kuptuarit, por është një proces që duke qenë se është gjithë sistemi aty e bën pak më të lehtë të kuptuarit. Është dhe ndarja nga familja, një element i rëndësishëm, sepse është një moshë delikate. Pra në qoftë se një i rritur është më independent, një fëmija ka pak më të vështirë të ndahet nga familja. Ndërsa momenti i dytë që është ai i daljes nga JVP-ja, mendoj që është pikërisht momenti që institucionet kanë një rol shumë të rëndësishëm. Dhe prandaj qendra është krijuar për herë të parë si një institucion i parë në rajon me mision riintegrimin post dënim. Sepse ky është momenti që i mituri del dhe thjesht imagjinojeni, pikturojeni si pamje një të mitur që del nga një institucion i vuajtjes së dënimit dhe sa vetë mund të ndihet përballë një sistemi duke pasur dhe mbi supe barrën e një gabimi, të një paragjykimi apo frikës nga diskriminimi e më radh. Kështu që në këtë moment, prandaj legjislacioni është krijuar në atë formë që të gjithë të bëhen si një zinxhir, pra nga një imitur që del vetëm në një zinxhir miq që i rrin tek dera, si për ta pritur për t'i thënë që, ok, tani më vërtet ke një mundësi të dytë, por jo sepse e ke në letra, por sepse ka një institucion që është aty, qoftë edhe për të orientuar se ku të shkosh, duke të dhënë një hartë shërbimesh, nëse banon për shembull në bashkinë e Kamzës, të ofrohet pra një shpjegim, një manual se ku mund të gjesh shërbimet e ndihmës juridike falas në bashkinë tënde, ku mund të marrësh konsulencë ligjore dhe mbështetje, apo shërbimi social dhe të gjitha strukturat e tjera. Ndonjëherë është e nevojshme edhe thjesht të orientosh. Pra nuk është nevoja të bësh gjërat jashtëzakonshme. Mjafton t'u qëndrosh aty për t'u shpjeguar se çfarë thot ligji për këtë gjë, ku duhet të orientohesh dhe çfarë duhet bësh. Ndonjëherë pak orientim mund të shpëtoj shumë. Mirë, ne e theksuam dhe gjatë kësaj bisedës së bashku, por unë doja të ndalesh një pak çaste më në detaje sa i përket mënyrën ose bashkëpunimit që ju keni për trajtimin e këtyre të miturve të cilët kanë konflikt me ligjin pra në aspektin e profesionalizmit, por edhe riintegrimit pra. Atëherë në momentin që një imitur del nga dënimi, që ta shpjegoj me faza, përfundon dënimin dhe del nga institucioni vuajtjes së dënimit, dosja e tij apo materialet lidhur me raportin e tij shëndetësor, psikosociale, të gjitha i kalojnë punonjësit të mbrojtjes së fëmijës në bashkinë ku imituri jeton dhe qendrës së parandalimit që jemi ne. Në bashkëpunim me punonjësin e mbrojtjes së fëmijës, të cilët bëjnë një punë të jashtëzakonshme, sepse nuk kanë vetëm të miturin konflikt me ligjin në mbikëqyrje, por edhe kategoritë të tjera, punohet dhe institucioni mund t'jetë dhe shërbimi provës, institucioni për shkak nëse i mituri ka dalë nga JVP-ja, me një masë të shërbimit të provës, bëhemi bashkë dhe bëhet një plan i posaçëm rehabilitimi. Shihet gjendja e të miturit, detajet apo specifikat, tipologjia e veprës penale që ka kryer, sepse ndryshe është rehabilitimi për një të mitur që ka një vepër penale që lidhet me narkotikët, edhe ndryshe është rehabilitimi për një të mitur që ka një vepër penale që është vjedhja, që mund të vi për shembull për shkaqet problemeve ekonomike apo të tjera. Pasi bëhet një plan i posaçëm, komunikohet me të miturin dhe familje nëse duan që të mbështeten me këtë plan riintegrimi, punohet dhe me programe të prindërimit pozitiv, kur kemi të bëjmë me prindër që kanë dëshirë të jenë bashkëpunues, por ndoshta nuk kanë njohuri të duhura apo kanë nevojë dhe ata për mbështetje, dhe më pas plani realizohet në komunikim me strukturat, siç është për shembull strukturat e punësimit, apo edhe me organizata të tjera, siç gjerastin të falenderoj Karitasin Shqiptar, i cili ka mbështetur me shërbime konkrete shumicën e rasteve që ne kemi pasur të të miturve që kanë dashur kurse profesionale apo punësim. Në një periudhë 6 mujore ne mbikëqyrim ecurin dhe kënaqemi që tani më, duke qenë se dëgjojnë pra eksperiencat e njëri tjetrit, ka shumë të mitur që nëse në fillim ja u prezantonim ne idenë, tani janë ata që kërkojnë për shembull dua të bëj një kurs IT apo dua të bëj një kurs kuzhine, sepse kanë dëgjuar që shoku i tyre ka dalë, ka bërë, tani është në punë, punon në një restorant dhe duke dëgjuar eksperjenca, ka
kalojmë nga modeli negativ në modelin pozitiv që vërtet pas ka një mundësi tjetër ndryshe. Kod i ri i drejtësisë penale për të miturit, zonja Sandllari, është i ri, apo ndërveproni me aktorë dhe faktorë të tjerë për implementimin? Patjetër, me të gjithë. Mm-hmm. Duke qenë se qendra administron edhe mbikëqyrën në fakt sistemin e integruar të dhënave të drejtësisë penale për të mitur, një sistem i cili është krijuar po me kodin e ri. Dhe kjo është një risi shumë e bukur sepse gërsheton bashkë të gjithë zinxhirin. Është për herë të parë grumbullimi një databaze unike vetëm për të mitur në konflikt me ligjin. Është një sistem në cilin hedhin të dhëna të gjitha institucionet, policia e shtetit, prokuroria, IEVP-t ose burgjet, shërbimi i provës dhe në fund qendra me modulin e riabilitimit. E gjithë kjo databazë synon që të ndihmoj jo vetëm në krijimin e unifikuar të statistikave, e cila është një domosdoshmëri, por edhe për të parë apo për të bërë një ndjekje të rasteve që aty ku mund të kemi probleme të kuptojmë se ku na kanë çaluar puna apo si mund ta bëjmë më mirë. Bashkë me grupin e koordinatorëve të çdo institucioni që hedhin të dhëna në sistem ne bëjmë takime periodike. Dhe përveç se diskutojmë edhe të dhënat, shikojmë edhe shifrat, ndryshimet, rritjet, uljet e statistikave dhe pastaj në bazë të tyre zhvillojmë edhe programet në vazhdim. E qartë, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë, por dhe për gjithë detajet. Faleminderit.